Placiditeti është harmoni e brendshme, një realizim I vetëdijshëm I drejtësisë së jetës dhe ligjit. Placiditeti, kur arrihet, ruan energjinë, parandalon sëmundjet dhe përgatit vetëdijen për disiplina esoterike. Placiditeti vjen nga realizimi I drejtësisë absolute të universit siç ai është. Drejtësia absolute që drejton aktivitetet e së gjitha forcave që përbëjnë jetën në universit. Askush nuk vuan për mëkatet e një tjetri. Askush nuk është në një vend që ai nuk e ka fituar atë për veten e vet. Askush nuk meriton më shumë se sa një ka. Dhe askush nuk duhet të jetë I lumtur I cili nuk është I tillë. Lumturia vjen nga brendësia dhe është rezultati I shpalosjes shpirtërore. Krijesa që nuk e zotëron atë shpalosje nuk mund të jetë e lumtur. Nuk ka asnjë në univers që nuk ka pasur kurrë një shans. Nuk ka asnjë që është viktime makinacioneve së të tjerëve. Nuk ka asnjë që nuk ka pasur më shumë fatkeqësi se sa një ka fituar. Dhe nuk ka asnjë që mund t'i shpëtojë shpërblimeve të tij të drejta. Një nga shkaqet kryesore të stresit të brendshëm është mendimi I humbur rreth shqetësimeve së njerëzve të tjerë. Përpjekja për të jetuar jetën e tyre dhe për t'i shpëtuar ata nga shkretëtirat e tyre të merituara. Një qenie njerëzore nuk mund të ndihmohet të shpëtojë nga një përvojë e nevojshme për të. Dhe kështu, ka shumë pak dobi në përpjekjen për të mbrojtur njerëzit nga vetvetja e tyre, nga përvojat që atyre u nevojiten për të rritur. Ky realizim do të kontribojë me padyshim në placiditetin e mirë ai njerëzve që u mbasin kohën duke u shqetësuar rreth njerëzve të tjerë. Metafizika konkurruese është gjithashtu e dëmshme për placiditetin. Njeriu që shqetësohet për rritjen e shpirtit të tij, ose ai që shqetësohet në brendësi sepse ai ende nuk ka pasur vizione ose iniciativë, po shkatëron pikërisht mjedisin e nevojshëm për ndriçimin e brendshëm. Është po aq e nevojshme që ne të shkëputemi nga vetja, sa edhe nga punët e të tjerëve. Është perceptimi I këtyre fakteve në prani të fatkeqësive personale që ndikojnë tek ne dhe ata për të cilët ne kujdesemi. Kjo është se çfarë është e vështirë. Por ligji është I pandryshueshëm dhe absolutisht I drejtë. Fatkeqësitë që prekin ata për të cilët ne kujdesemi janë po aq të drejta sa ato të këqija që prekin të huajt dhe të ashtu quajturit armiq. Qëndrimi është placiditeti I manifestuar nga jashtë përmes një personaliteti të relaksuar dhe të rregullt. Qëndrimi nuk mund të kultivohet suksesshëm thjesht duke kopjuar veprimet e të tjerëve. Kjo është provuar, por pamja nuk është efektive nëse ajo nuk vjen nga një qetësi e mjaftueshme e brendshme. Placiditeti, ose ndryshe qetësia e brendshme, është një provë e ekuilibrit të brendshëm. Është provë se tepricat e qëndrimit të sjelljes janë zhdukur tek individi si rezultat I praktikimit dhe jetesës së jetës mistike. Vlera e qëndrimit, ose ndryshe vetëpërmbajtjes, qëndron në efektin e saj relaksues. Çdo emocion ose tension I tepruar që vjen në natyrën subjektive do ta shkatërrojë atë qëndrim. Dhe qëndrimi, në shkatërim, reagon mbi të gjithë organizmin, objektiv dhe subjektiv, në dëm të tij. Kjo është një tjetër evidencë se vetë disiplina jo vetëm që përmirëson natyrën shpirtërore, por është e nevojshme për mirëqenien fizike. Prandaj, duhet të jetë qëllimi yt që të ndërtosh një themel të fuqishëm integriteti në brendësi së vetes sënde. Aq sa që mundësia e humbjes së vizionit të brendshëm që vjen me qëndrimin, të bëhet vazhdimisht gjithnjë e më pak. Në çdo rast, ti duhet të kujdesesh rreth shkaqeve të brendshme në vend që të punosh me manifestimet e jashtme. Nëse e brendshmja është e drejtë,
E jashtëmja është e destinuar të jetë e drejtë. Testi i filozofisë vjen me observimin se sa larg ajo ka qenë në gjendje të ngrejë tymbi vogëlsinë e personalitetit dhe drejtë në sferën e universaleve. Idealet shpirtërore dhe të metat materiale nuk mund të ekzistojnë së bashku në një trup pa e shkatëruar përfundimisht atë trup. Nuk është e mundur të kënaqësh impulset shkatëruese të natyrës shtazore dhe në të njëjtën kohë të praktikosh disiplina okulte. Një mospërputhje e tillë shpërblet me sëmundje dhe mjerim. Disiplinat okulte e rafinojnë trupin. Orekset shtazore e bëjnë trupin më të ashpër. Rafinimi dhe vrazhdësia nuk mund të qëndrojnë së bashku në të njëjtin organizëm pa e shkatëruar integritetin e atij organizmi. Shkencat shpirtërore kërkojnë qëndrueshmëri mendore dhe emocionale. Prandaj ekstremet në të gjitha gjërat duhet të zhduken me një realizim të ligjit deri në pikën e zbatimit. E lidhur ngushtë me inkonsistencën e veprimit është arroganca e dëshirës. Besimi i zakonshëm është se e vetmja gjë që do të na bëjë ne të lumtur është që ne të marrim diçka që ne gjithmonë kemi dëshiruar. Nëse ne kemi merituar atë apo jo, kjo nuk na shqetëson shumë. Shumë prej atyre që intelektualisht e pohojnë ligjin e shkakut dhe pasojës, si të mbjellësh ashtu edhe do të korrësh, në brëndësi të vetes shpresojnë deri në fund se atje do të bëhen disa përjashtime. Studentët janë të etur të mirëpresin shpërblimet e karmës, por prapë së prapë rebelohen kundër fatkeqësive dhe i konsiderojnë ato gabime nga ana e universit. Të lutesh për atë që nuk është e jotja dhe megjithatë të thuar se e beson në ligjin e karmës, është një kontradikt e pashpresë që shkatëron unitetin e qëllimit tonë. Durimi është një qëndrim që zhvillohet me realizimin se në plotësinë e kohës, ligji sjell atë që është e drejtë. Shpejtësia me të cilën ne mësojmë nuk është shumë e rëndësishme. Një urtar madhështor brahman dikur tha se universi është ndërtuar në mënyrë të tillë se pavarësisht se sa ngadalë ne rritemi, ne gjithmonë do të kemi kohë për të rritur. Nëse atje duhen 100 milion vjet për një njeri që të marrë një ide, universi i ka 100 milion vjet dhe do të presë për njeriu. Njeriu nuk shtyhet drejt arritjes. Çdo individ do të ketë kohën e nevojshme për të rritur. Por të mençurit nuk e marrin gjithë kohën që atje është. Ata fillojnë të punojnë me veten me një realizim gjithnjë më madhështor të ligjit. Mbivlerësimi i vetes është një shkak i zakonshëm i padurimit. Ideja e njeriut për optimizmin shprehet me shpresën se ai është më i zhvilluar se sa ai në të vërtetë është, dhe kështu ai duhet të ketë më shumë dritë, më shumë mirëkuptim, më shumë lumturi, paqe dhe siguri se sa ai momentalisht gëzon. Por atje nuk ka asnjë gabim nga ana e providencës. Asnjë individ nuk është dëbuar nga shpërblimi i tij. Nëse njeriu do të meritonte një gjë më shumë se sa ai momentalisht ka, ai do ta kishte atë. Mungesa është për shkak të pakujdesisë së individit në dështimin për të qenë diçka ose për të merituar ose fituar diçka. Vetëm lloji më i lartë i njerëzimit ka durimin për të kryer një detyrë të caktuar për 100 jetë pa devijuar për asnjë moment nga qëllimi i vet. Dhe janë ata që e zotërojnë këtë integritet që e realizojnë të vërtetën.